Ministrja e Brendshme e Britanisë së Madhe, Suella Braverman, po përparon më shumë në planet për frenimin e emigrantëve që hyjnë në mënyrë të paligjshme në vend. Braverman ka kërkuar që azil kërkuesit shqiptarë që kalojnë kanalin me varka të vogla të hyjnë në procesin më të shpejtë të dëbimit nga ky vend, shkruan The Times. Azil kërkuesit që mbërrin në Mbretërinë e Bashkuar nga shtete që konsiderohen të sigurta sipas Ministrisë së Brendshme Britanike, do të deportohen më shpejt sipas planeve të reja, ndërkohë që qeveria britanike po përpiqet të zgjidhë krizën e shkaktuar nga kalimet e emigrantëve në kanalin anglez. Braverman dëshiron të rikthej listën e vendeve të sigurta ku të ardhurit nga ato shtete që përfshihen aty nuk lejohen të kërkojnë azil. Lista përfshin Shqipërinë, e cila ka shënuar një rritje të madhe të numrit të njerëzve të zhvendosur në Britani. Shqiptarët kanë përbërë 12.000 nga 43.000 persona që kanë kaluar kanalin me varka të vogla deri më tani këtë vit. Kërkesat për azil nga vendet e përfshira do të konsidereshin të pabazuara sipas planeve, përveç nëse ekziston një arsye specifike për pranimin e tyre, si për shembull përsekutimin nga qeveria e tyre, jo nga bandat e drogës apo organizatat terroriste. Atyre që u refuzohet kërkesa nuk do të kenë të drejtë të apelojnë.